Do të ftojmë të ftuarën e tretë për këtë natë. Ajo është një vajzë shumë solare, ka një energji fantastike. Është një ndër blogeret më të famshme në trevat shqiptare dhe është gjithashtu fituesja e Dancing with the Stars, Sara Hoxha! Se jetu x e tu na njik paparate. Vesh po du me qil me ty e gumbare. Pa ty në paju në po qa vesh jam pasi. Nuk jam me ty në mirë kombo. Muni edhe në qoma snarde. Tani, Sarën gjithmonë e kemi parë shumë të buzqeshur, shumë pozitive. Gjithmonë e kështu, Sara? Gjithmonë jam kështu. Nuk ka nerva nga Sara? Jo, ka nerva, po ato nuk i shikoni ju. E, po sa të këshia e nerva të tua? Janë shumë të këshia, zgjasin shumë gjatë. Me vërtet, sa ka zgjat i natë jotë më i madhë që ke majtë me letrin, sa ditë? Gati dy javë. Nuk e pritë e ka gjatë. Në fillimet tona. A, në fillimet jo, okej, Graciano kota në kohë, do me thonë. Unë kam qëtë i në 4 ditë. 4 ditë janë asgjë, nuk mësojnë me 4 ditë. E, janë asgjë, mirë. Sara, ti ke qenë fituesja e Dancing with the Stars. Më trego pak si shkuan ditët e tua pas fitores. Qa bërë e gjatë gjitha tyre jave, bërë me pushime, apo more me projekte tjera, më duhet të di më shumë të reja nga ana jote. Unë nika direkt me pushime. Të më thënë... Sigur ta dija. 4-5 ditë pas finales, unë nisa për në Bali, ndënja dy javë atje, u relaksova, kur erdha këtu, nuk dija me qatë mera shamë për para. Fantastike, tani, ke ndo një projekt që po merësh për momentin që mund të ndash? Po, jo, nuk mund të ndaj, do prisni dhe pa. Por, ideja është që pas ke projekte. Po, janë projekte televizive? Jo, akoma. Janë projekte këngësh? Nuk jam akoma gati. Që dua me zërët janë zërë. Jo, unë nuk ndoj, po ka të bëjme këngë. A, qenë ka në një klip, Sara. Atë nuk e thash unë. E thash unë. Sara, qëfar pret sot nga vajzat? Ke pas mundësi t'i shosh pak në backstage, si të dukën? I uroj shumë sukseset e gjithave, i uroj t'a shiojnë. Të japin maksimumin të egzagjerojnë, është të si shumë të egzagjerojnë edhe unë, dhe shiojnë, ja? Okej, Sara, pasarela është për ty dhe të karikja të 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 parë. Ajde! Am tiron pati, a kini talo me muti me mojti nati, se jetu x e tu na njik paparati, veç më du me qil me ty.